ke hapësira që ekzistojnë treg dhe jo të vazhdojnë akoma ta shtypin dhe ta mbingarkojnë biznesin. E qartë, dhe në fund në fakt bashkohemi të gjithë me idenë që është shumë mirë të rritet paga minimale, por shumë mirë të rritet edhe paga mesatare për cilën është marrë sfondmi edhe nisma që të shkojnë në 900 euro. Por pse duhet priteshin 10 vite qeverisje për të ndodhur të gjitha këto dhe duke i shtuar më pas edhe ato që sa po përmendëm më lart për frymën që nuk i është dhënë biznesit. Paga mesatare do të rritet kur rritet paga mesatare në sektorin privat. Rritja pagës mesatare në sektorin publik e vetme nuk ka për të arritur dot që të arrisi pagën mesatare. Unë e kuptoj që Shqipëria është renditur e fundit, si për pagë minimale, si për pagë mesatare, si për të ardhura për frymë, si për çdo tregues tjetër për ekonominë në Ballkanin Perëndimor. Dhe renditja e fundit e Shqipërisë në Ballkanin Perëndimor për këto tregues është kthyer në një shqetësim real edhe për qeverinë që faktikisht punon vetëm me këtë pjesën e propagandës, se të gjitha këto shqetësime, renditja, përkthehen në teren me vështirësi ekonomike. Dhe që kjo që të ndodhë realisht, duhet vi nga natyra ekonomike, nga struktura tregut, nga biznesi. Dhe unë mendoj që paga mesatare në Shqipëri është rritur për 10 vite me 45% dhe nuk ka për të arritur dot që të rritet me 60% dy vitet e ardhshme. Sepse kjo është diçka që ka ndodhur, jemi gjithkohëshënt sa herë ka pasur zgjedhje. Nuk ka pasur një strategji për rritjen e mirëqenies, për rritjen e nivelit jetesës, për rritjen e të ardhurave për frymë në përgjithësi për të gjithë shqiptarët. Dhe kjo është fatkeqësia e madhe që shqiptarët flasin për këtë çështje një herë në dy vite, zgjedhje lokale ose zgjedhje të përgjithshme. Është praktikisht e pamundur që kjo të ndodhë për dy vite të shkojë në 900, sepse duhet ta kesh pasur këtë filozofi që në fillim, duhet i kesh pasur mundësitë që në fillim nuk mund ta bësh sot për nesër, sepse ty dalin të dhënat që njerëzit sot po largohen prej situatës dhe vështirësive ekonomike. E qartë, ndërkohë, zonja Tabaku, së fundmi, kërcënimi fundit, ta themi kështu, i kryeministrit ka qenë edhe për kompanitë e ndërtimit dhe ka kërcënuar se nuk do të jap leje ndërtimi apo tendera për ndërtim për ata që paguajnë me pagën minimale, gjithashtu i ka akuzuar se paguajnë në dorë. A do thotë kjo që ka dështuar sistemi i tatimeve dhe kryeministri Edi Rama po përdor mekanizmat të tjerë për t'i mbajtur nën kontroll? Unë kam propozuar që lejet e ndërtimit të kenë një rregullim tjetër dhe kam kërkuar rregullim në ligjin për rregullimin e territorit për sa i përket burimit financimit fondeve, pra që të mos ketë para kriminale, korrupsioni e kështu me radhë në dhënien e lejeve të ndërtimit. Dhe kolega socialist më ka thënë që është e pamundur që ti të mos japësh një leje ndërtimi sepse nuk di burimin e të ardhurave. Sot ndërtimi është kthyer në sektorin kryesor që pastron para. Tash ti vjen një ide nga qeveria që thotë që nuk do japë leje ndërtimi sepse nuk kontrollon dot pagën minimale. Këtu i bie që ka kapituluar gjithë shteti. Kjo përveç se është antikushtetuese, është antiligjore, po është edhe e pazbatueshme në praktik, po nga ana tjetër na kthejnë ke ajo përgjigja që i kemi bërë vetes që në kryetherës, kush i jep sot lejet e ndërtimit? Është kryeministri, kryetar bashkie? Do zëvendësojnë organet tatimore, pa aftësinë organeve tatimore, pushteti lokal nuk do japi leje ndërtimi se nuk paguhet paga minimale. Këtu duhet funksionojë shteti, gjithë mekanizmi, gjithë zinxhiri që këto gjëra të funksionojnë. Ndonjëherë më duken thjesht edhe deklaratat momentit që dalin në panikë e sipër kur shikon që mekanizmat nuk kanë funksionuar. Dhe që shqiptarët po largohen çdo ditë nga vendi për shkak të këtyre kushteve të vështira ekonomike që po përballen, por në fakt a është kjo mënyra e duhur dhe rruga e duhur që po përdor kryeministri? Arsyeja kryesore për largimin e shqiptarëve sot është mungesa shpresës, sot është situata ekonomike dhe sot është problemi që të rinjt kanë që nuk e shohin mundësinë për të avancuar këtu në Shqipëri. Ne folëm për taksat, sistemi taksave është një, sot po na largohet fatkeqësisht shtresa mesme, profesionistët që do të rriten taksat. Shtresa mesme që nuk shikon një alternativë dhe kjo mënyrë e bërjes së gjërave me forcë, kjo mënyrë e ushtrimit presionit mbi biznesin, nuk mendoj që është sinjali i durë që ne duhet japim. Nuk e frenon edhe nuk e frenon ikjen e shqiptarëve nga vendi, sepse gjitha kjo arsye që kryeministri duhet të ndryshoj, duhet të ndryshoj sistemi, mënyra se si merren vendimet, përqendrimi i pushtetit, korrupsioni, është një sër gjërash zinxhir që lidhen pikërisht me mënyrën se si ka funksionuar dhe ka qeverisur kjo qeveri deri më sot, të paktën në 10 vitet e fundit. E në fakt, duhet a themi, zonja Tabaku, që biznesi gjatë këtyre viteve të fundit ka pëstuar krizat shumë, ta duke njësur që nga pandemia, lufta në Ukrainë,
është përballur me vështirësi të mëdha. Duhet kishte në fakt një qasje tjetër për biznesin pikërisht në këto kushte të vështira ku ndodhet. Ne kemi diskutuar shpesh herë bashkë në fakt që biznesi në Shqipëri, po jo vetëm biznesi, edhe shtresa sociale dhe të gjithë individët janë lënë harrest fatit, janë lënë mëshirë edhe gjatë pandemisë, janë lënë mëshirë edhe gjatë procesit të rindërtimit, ku ka pasur një grup caktuar që është mbështetur, por janë lënë edhe gjatë rritjes së çmimeve që po ndodh tani gjatë luftës në Ukrainë. Kjo është përkthyer pastaj në rritje të çmimeve nga pjesa më e madhe e sektorëve, në rritje të kostos jetesës për shqiptarët. Janë të gjitha zinxhirë ekonomike që lidhen me njëra tjetrën dhe sigurisht që bëjnë sens po ti shohësh të gjitha bashkë. Ka pasur një strategji të qartë për të pasur një grup të preferuar të vogël biznesesh të mbështetur nga qeveria, qoftë me favore, koncesione, me ulje taksash, dhe nga ana tjetër 95% shumica e bizneseve qytetarëve të cilët fatkeqësisht janë lënë mëshirë të fatit. Ndërkohë ka patur edhe paketa ndihmëse nga ana e qeverisë, nëse mund të quajmë paketa ndihmëse, si për biznesin, po ashtu edhe për konsumatorët dhe shtresat më vulnerabël, me që prekëm edhe rastet më të vështira, pra pandeminë, tërmetin apo edhe rritjen e paketa sporadike të shkurtra në kohë që nuk e kanë ndihmuar ekonominë siç duhet, nga njëra anë, po nga ana tjetër edhe preferenciale. Unë të mos marr rastin e pandemisë, sepse u përmend në raportin e OSBE Odirit që u përdorën edhe për presion elektoral. Kështu që përveç se kemi qenë fundit në rajon, nga krahasuar me të gjithë vendet e tjera dhe krahasuar edhe me këdo qeveri, qoftë kjo e majtë e djathtë, është e papranueshme që Shqipëria të lihej pikërisht në këtë periudhë mëshirë të fatit. Numbeu e ka nxjerrë vendin ton si një nga vendet ku mund të jetohet mirë, zonja Tabaku. Çfarë do të thotë kjo, jetohet mirë? Duke patur parasysh që folëm për një sër vështirësish si ekonomike në biznes, në konsumator, në gjithçka. Për një grup të caktuar, për një shtret të caktuar shoqërisë, sigurisht që këtu mund të jetohet mirë. Për turistët që vijnë jashtë, që kanë një nivel të lartë jetese dhe pagesa të larta jashtë, çmimet këtu nuk mund të duken aq të larta, po me pagat shqiptare, çmimet shqiptare është pothuajse e pamundur që të jetohet. E qartë. Mirë, zonja Tabaku, dua t'ju pyes edhe në lidhje me rikthimin e basteve sportive. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se do të rikthehen sërish bastet sportive. Sa do të shërbejë në fakt rikthimi i tyre ekonomisë shqiptare, por edhe familjare? Jo për të bërë Kasandrën që kemi parashikuar që kjo do të ndodhë, po në momentin e parë kur doli ligji i lorave të fatit në vitin 2015, unë kam thënë që qëllimi i këtij ligji është që të përqendrojë sektorin në disa duar dhe të rishfaqet përsëri ligji i basteve, sigurisht me një dinamik tjetër. Sot qeveria po pranon që ligji i lorave të fatit dhe i basteve ka dështuar në zbatimin e tij, sepse ka rritur informalitetin, vetë kanë pranuar që ky operacion po vazhdon, po zhvillohet, ka forcuar disa biznese të mëdha me dhënien lejeve të kazinove, po edhe me favore fiskale ndaj këtyre kompanive, dhe rikthimi i tyre për mua është një lajm i keq. Lajm i mirë që pranon dështimin, por çfarë vlere kanë praktik kur ti ke arritur qëllimin për cilin ti e hartove ligjin? Ke nxjerr nga tregu të gjithë operatorët e vegjël dhe sot e ketë përqendruar vetëm disa duar të mëdha. Operacioni është ushtruar në mënyrë informale dhe qeveria ka qenë paaft që ta kontrollojë sektorin. E në fakt si qeveria vetë, po ashtu edhe presidenti Koksh kanë pranuar se lojrat e fatit nuk janë mbyllur asnjëherë, ta themi, e kanë pranuar edhe vetë ata. A kanë dështuar kështu gjitha institucionet për kapse? Pikërisht. E tyre. Pikërisht. Unë mendoj që vendos kryeministri i rikthej pikërisht në këtë moment, zonja Tabaku. Nuk di arsyet, me thënë drejtën kam heqë dorë që t'jap përgjigje shumë pytjeve se pse legalizimi kanabesit, pse pashaportet e arta, pse amnistia fiskale, pse bastet, pse duhet i futemi në diskutimeve që nuk janë për Shqipërinë Europiane. Po unë besoj që lajmi mirë në gjithë këto ishte që e pranuan që kanë dështuar dhe që kanë lejuar një sektor 8 vite informalisht në mënyrë korruptive që të zhvillohet. Kanë dështuar atëherë kur i mbyllën dhe mund të dështojnë sërish tani në rihapjen e tyre? Kanë dështuar sepse ishin korruptiv kur i mbyllën, ndihmuan interesat caktuar, ndihmuan fuqizimin e disa kompanive të mëdha të basteve dhe tashmë po dështojnë përsëri sepse po e formalizojnë, po kthehen pas aty ku ishin për diçka që i kanë gënjur shqiptarët për 8 vite që e kanë mbyllur. Zonja Tabaku, kur ka raste shkelje të ligjit për bizneset apo individ të caktuar, çohen para ligjit. A duhet të ketë një drejtësi ligjore edhe për këta persona të cilët ditë pas dite kanë shkelur ligjin?
Un besoj që jam një nga deputetet që ka quar më shumë padi pak se kush do tjetër. Vetëm për çështjen e inceratorëve un kam quar 12 padi. Dhe jam akoma duke pritur dhe shpresoj shumë që institucionet e drejtësisë së re vendosen në lëvizje jo nga politika, por të vendosen në lëvizje vetë nga informacionet e tyre, të vendosen vetë në lëvizje nga dinamikat e tregut. Dhe kjo nuk po ndodh akoma. Un besoj që do akoma shumë kohë që ne të kemi një drejtësi e cila prodhon vetë, që gjeneron vetë, që jep drejtësi vetë pa u shtyrë nga politika, pa u ndikuar nga politika, pa u influencuar nga politika. Mirë, zonja Tabaku, për të ndalur pak edhe tek zgjedhjet e 14 majit, pra zgjedhjet vendore për kryetar bashkish, ju keni publikuar një foto nga njësia nr. 2. Un besoj që kërkoni ju votën e qytetarëve.